Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi. Dashi vjen me energji të vrullshme dhe është thuajse i pandalshëm sot. Ndoshta duhet ta ulni pak ritmin që të mund të ecni paralelisht me kolegët apo miqt, me të cilët ndani pjesë të konsiderueshme të ditës. Mos bëni armiq këtë periudhë. Demi. Demi sot do të bëjë disa përllogaritje që mund të përfshijnë vitet e fundit të mënyrës së tij të jetesës. Ky kalkulim vjen si pasojë rritjes dhe ambicies për të ndërmarrë një hap me rëndësi në jetën tuaj. Por hesni me maturi, mund të mos jetë periudha e duhur për sipërmarrje shpenzuese. Binjakët. Sot do vërtetoni bashkëpunëtorëve që ju nuk njihni periudha të mira apo të këqija dhe dini të hesni me hapin që ua dikton adrenalina dhe energjia e mendjes dhe trupit. Kur gjërat bëhen me pasion, nuk ka asnjë mundësi dështimi. Ja vlen që ndonjëherë duhet të jeni të hapur dhe motivues. Gaforia. Një marrëveshje fiksuar prej kohësh mund të vijë sërish në vëmendje këtë fillim javë. Duhet të flisni me kurajo, ftohtë dhe të aktroni që të mund ta mbani akordin me kushtet tuaja. Pak vështirë, por në fund të ditës do të kuptoni që ja ka vlejtur. Luani. Sot do të dëshironi të kryenit një arratisje të vogël të cilën do të realizoni në pjesën e dytë të ditës. Sa i përket paradites, do të punoni dhe shijoni frutet e lodhjes suaj. Mbrëmja do jetë një moment i paharrueshëm fal ngrohtësisë së personave më të dashur të jetës suaj. Virgjëresha. E lodhshme dhe plot pengesa do të shihet dita nga ju sot. Prej mëngjesit do keni një start të vështirë, por gara e të hënës për ju virgjëresh përfundon paqësisht dhe pozitiviteti triumfues do të zënë vendin e fitimtarit në trurin dhe trupin tuaj. Peshorja. Sot keni dëshirë të hidhni tutje pasivitetin, pasi ju han duart për punë. Justifikimi juaj se nuk keni me se të merreni nuk ka vend peshore. Mjafton të hedhësh syt përreth dhe do gjesh shumë për të harxhuar kohën tuaj. Kush kërkon gjen dhe në fund fiton. Provoje. Akrepi. Mos u stërholloni pas detajeve, përfshijuni me seriozitet në një vendimarrje dhe silluni si lider. Pavarësisht detyrës, pozicionimi juaj do të jetë thelbësor në atë që do ju sjellë ardhmja. Imazhi parsori juaj duhet të jetë bindja që keni aftësinë të kryeni çdo punë. Në fund do ja dini. Shigjetari. Sot ju duket e papërballueshme heshtja rreth një situate. Indiferenca po ju vret njësoj si një sëmundje kancerogjene dhe do të kërkoni shpëtim. Yjet ju orientojnë drejt qëndrimit në ambiente të hapura me dritë dhe mbi të gjitha me shoqëri të mirë. Aty mund të reflektoni dhe të shqyrtoni opsione. Bricjapi. Çfarë ka në kokën tuaj sot, Bricjap? Kjo periudhë ju ka turbulluar duke mos ditur më drejtimin e asaj që deri dje ishte rruga juaj. Nuk është dash shqetësuese, por duhet të veproni tani për të mos e zgjatur më situatën e komplikuar. Nuk është interesante të përjetosh emocione nga dhimbjet kur ka aq shumë dashuri përreth jush. Ujori. Sot është java e jetës suaj. Fiksojeni datën dhe orën e startimit të projektit tuaj të vogël. Duke u shfryrë siç duhet në të ardhmen e afërt, do të lulëzoj me plot lule të vogla që bëjnë shumë në tërsinë e tyre. Gëzojuni këtë momenti dhe kuptoni që jeni shumë i talentuar. Peshqit. Iluzioneve të jetës që kishit të ndërruar i erdhi fundi, por ju jeni ende në jetë. Mundësi të reja do paraqiten sot para jush. Mjafton të dini t'i kapni dhe do të shihni ndryshime thelbësore. Guxoni të merrni përsipër rrugët e pashkelura. Kur të arrini në fund, do të kuptoni sa i domosdoshëm jeni bërë. Horoskopi në Top Albania Radio.